Pjesa e futjes duart tek xhepat e shqiptarëve, flas. Ose Jo, po te votat po flasim, te votat. Te votat, atë duhet, po mendimin e regjisë, ndoshta Klesti na ndihmon që të vendosi këto fotot në ekran, t'i shpjegojmë dhe qytetarëve të japim panoramë, se ne mund ta diskutojmë fare mirë këtu. Kemi po pra votat e PD-s, po t'i shikosh. Uj, një dorë, ç'është kjo? Jo, jo vetëm që është një dorë, po është dorë që është bërë shpejt. Nuk është dorë siç e ke, se kur kjo është, ne? Kjo është dorë numërues. Po, dorë numëruesi. Kur shif ça ka ndodhur në rastin konkret, po e shef o i dashur koleg? Po e shikoj që është Apo po shef ato ti Përputhen ça? Po dhe Përputhen se një histori Përputhen i është bërë kjo. Ë vetëm mos shko te telenovela turke se pastaj. Tani këtu është një dorë. Prit tani, kjo është dorë, paktën se sa e kuptoj unë. Ja, shifeni aty? Është dorë e shpejtë. Është tak e shpejtë, tak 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 tak, është bërë kjo gjëja. Dorë numëruese. Tak se na duhen. Siç i bënte Rama, siç i bënte Rama VKM-të. E firmosur dhe ai vap e vap e vap. Edhe e ka firmosur vap e vap e vap. Tani këtë e kemi ne, nuk ka dalë gjëkundi, ë, pavarësisht se si kena vënë logo, po prap ne për për hir të opinionit publik. Për hir të opinionit publik, po. Ndoshta ne lajm. Këto janë vota që janë marrë nga këto të numërimit, qendrat e numërimit. Dhe kjo është, këto janë të plotësuara nga, shif çfarë, si, si, si ka ndodhur, pak me informacionet që kam unë. Ka pas, kur u numëruan, u numëruan votat e partisë. U lanë një herë. U lanë, pastaj votat e kandidatëve. Tani kishe shumë vota që janë votuar Partia Demokratike, po s'është votuar kandidati. Më kupton? Te aty te kandidati kur i ka ardhur ajo fleta prapë, se janë bashkuar prapë, janë numëruar. Këdo partia, këtë orienton me orientim partiak, tak tak. Dhe është, ore, po mi, janë plotësuar sepse po të shikosh, ma le që vetë analizën po. të si thuash, jo juridike, po të se si e kanë zbatuar këtë vendosjen e kryqit. Kur kemi shkuar ne, për shembull, unë kur kam shkuar tek me votu, Kam votuar me kryq brenda kuadratit subjektin, po. subjektin, kam votuar dhe deputetin ose kandidatin për deputet. Pra, me shumë ngadalë që mos dilja nga kuadrati. Po të shikosh të gjitha këto votat dhe të dyja fotot që unë i kam dhënë regjisë, del janë plotësuar me një, me një shpejtësi kështu marramendëse dhe jo vetëm që e kanë bërë të orientuar votën te zonja Tabaku, e cila është Më e mira e Tiranës, si me thënë, ka 22.000 kishte vota? Po, kështu kur e orienton më i miri del kushdo, puna është që ta po. fitosh vetë. Ka dhe akuza tjera për deputetë tjerë që e kanë bërë, jo vetëm orientimin, pra mos ta marrë ai më mirë ta marrë ky, kështu që kjo është një nga rastet e qarta se si i është bërë kjo, me fjalë është vjedhur shtëpia, po nuk është vjedhur nga kundërshtari. Kështu që besoj se këto zgjedhjet në kontekstin që po thoshte edhe Flogerti ose në pikëpamjen e Flogertit që këto zgjedhje më shumë do të tregojnë që kjo këtu është bërë batërdi midis njëri tjetrit dhe nuk ka dalë kjo çështje përtej. Unë mendoj që në këtë situatë që është Partia Demokratike, unë e kam thënë, ne ne shikojmë tre absurditete. Po. Po qëndrojmë duke qenë se absurditeti brenda Partisë Socialiste përthithet nga resurset ekonomikë dhe Njerëzit edhe prej natyrës tyre bëhen pragmatistë duke mos parë shpresë te opozita, zgjedhin të jenë pragmatistë për t'u bashkuar me pushtetin. Po. Në këtë kohë kur jeta është dinamike. Po. Absurditeti është që tashmë këta këmbgulën fort. Si poet më ke folur. Po, kështu jam, letrar jam, po të, të qëndroj në shkrime. Absurditeti qëndron që Zoti Berisha dhe anëtarët e Partisë Demokratike flasin për një masakër zgjedhore që ata e kishin të pritshme, patën informacion. Ajo që lidhet tashmë me faktin jo vetëm këtyre materialeve, por edhe materialeve në Dibër. Po. Këta nuk është se e kanë pasur luftën thellësisht me Edi Ramën. Po. Këta luftën e paskan pasur mes vetes. Pra këta nga që s'kanë besuar se do mundin Edi Ramën, kanë thënë hajt mundim njëri tjetrin. Dhe kjo të shpjegon dy gjëra. E para, numrin total të votave që mori Partia Demokratike, po, po. që janë marrë vetëm me struktura dhe nuk kanë kaluar përtej gardhit, prandaj kanë marrë 500 e pak mijë vota, dhe ajo që është më e bukura, është që doktori, duke e ditur, mendoj unë, shumë mirë masakrën elektorale që kanë bërë kandidatët e tij ndaj njëri tjetrit, ka thënë me vete, me drejt Zotit dhe unë po t'isha, ore, kur ka bërë namin Jorida, fjala vjen me atë Ndoj, imagjino çfarë na ka bërë Edi Rama neve. Edhe ka drejtë ai kur thotë është masakër valla. Se kjo është masakër e dytë. Më fal, po pa ke disa masakra brenda një masakre. Më fal, po në momentin që të vjedh. Janë beteja të ndryshme, mos e Momentin që të vjedh shtëpinë, që vjedhësh brenda shtëpisë. Imagjino ç'ka bërë komshiu, logjikë e thjeshtë. Kështu që unë doktorin, të vetmin që mirëkuptoj në këtë në këtë histori, i cili është për mua i preri i madh në besë, e kanë prerë në besë, është ai. Se atë e kanë prerë dy herë në besë. E Kjo para ka qenë udhëzim orientimi doktorit. E para duke mos i bindur. Sigurisht. Sidomos se Jorida Tabaku jo, nuk ka qenë në orientim. Dhe unë them që doktorit i ka ndodhur kjo, ta mbaroj Ermal. Po. I ka ndodhur kjo doktorit. Doktorit e para që i ka ndodhur ose prerja e parë në besë që i kanë bërë të vetët, ka qenë kur nuk kanë kaluar përtej gardhit, por kanë bërë vetëm luftën e ngushtë brenda strukturave për të marrë këto njerëzit e strukturave, grupseksionet, për të vendosur qoftë dhe votues, ato numëruesit atje për të bërë këtë marifetin në fund, e më the të thashë. Po. Kjo ishte besëprerja e parë. Po. Besëprerja e dytë ishte kur i thanë tani mbrapa që besëprerjen e parë e bënë të parët, pra këta marifetxhinjtë. Po. Besëprerjen e dytë e bënë të dytët, që për të ruajtur cipën e tyre me drejt Zotit, të dytët e kanë bërë tamam, por e presin besë një farë mënyre, është që i kërkojnë të ndodhi kjo që ndodh, që merr Auloni një parti atje matanë, siç e lejon ligji, me që nuk ja jep vulën Partia Demokratike, me, me legalitetin, edhe të bën gjëmën. Kështu që unë nuk e di, po... Me, me këto... Një sekond, vetëm një sekond, po. vetëm një, për një saktësim, më fal, ë, ideja është çfarë çfarë ka ndodhur këtu që t'ia T'ia themi dhe çikë, se ne bëjmë çikë humor e, e sorollasim temën, por t'ia themi dhe opinionit publik. Problemi i këtyre është se orientimi partiak në secilën parti kanë qenë komisionerët. Prandaj masakra në thonjëza ose vjedhja ka ndodhur tek anëtarët e komisioneve, sepse aty kanë pas komisionerë, janë katër komisionerë, secilës parti, PD-ja ka të vetët, PS-ja ka të vetët, PD-ja me aleatët ka të vetët, PS-ja ka të vetët, dhe pjesa tjetër ka qenë vëzhgues. Orientimi ndodh kur mos kryetari i partisë, që nuk merret me këtë punë sepse Rama as Berisha nuk ka interes, pra Berisha shkoi të tregonte përkundrazi, pra shkoi të tregonte farsën, pa ditur se këta kanë vjedhur shpinë. Nga frika se nuk do votëbesoheshin. Nga frika se e orientimit dhe çfarë ka ndodhur. Nuk është kryetari i partisë që i ka vendosur komisionerët që thonë votoni ju Jorida Tabakun ose firmosni fletët e votimit pa firmosura për kandidatin po për subjektin, firmosini në emër të Jorida Tabakut. Jo, kryesisht kanë qenë sekretarët e përgjithshëm ose kupola e Partisë Demokratike ose Partisë Socialiste që e kanë lënë një kandidat apo jo, ma një kandidat apo jo, e kanë lënë me komisioner apo pa komisioner. Pse mendon që i kanë gënjyer më bale? Doktorin, doktorin e kanë gënjyer, i kanë thënë gjo. Ne nuk kemi bërë kështu, na e ka bërë Rama. Dhe ai i shkreti e ka marrë për të mirëqenë, apo. Tani, o, po jo, më fal. Mua më duket viktimë. O Flogert, mua më duket viktimë doktori, po. Beson ti Flogert që doktori dhe Rama. Beson ti që mund ta gënjejë njeri doktori? Po. Patjetër, patjetër. Ata, më fal, ata biem dakord për diçka. Kur i kërkon, më fal bale, kur i kërkon, kur i kërkon, kur i kërkon, të flasim ne, na kur i kërkon, kur i kërkon tërheqjen kryetarit të partisë duke iu referuar nenit Basha, ti miku im, që ja kërkon, fjala vjen kushdo që të jetë nga ata që janë sot deputet, po, që janë deputet. Ata duhet ta japin vetë dorëheqjen të parë. Po. Sepse kur humb, nuk humb Silvinjo, humb gjithë skuadra. Ë? Patjetër. Tani, sigurisht që Silvinjo është i pari që bën hapin mbrapa, po pas asaj do të mbajë secili përgjegjësinë e vet. Këta, duke qenë se nuk duan të mbajnë përgjegjësi, E kanë gënjyer dhe i kanë thënë na ka vjedhë Rama. Kupton? Dhe asnjëri nuk ka thënë që jo, vërtet Rama mund të na ketë vjedh pak, po kemi bërë dhe ne ca marifete te vota për. Ajo që është kontradikta e madhe në këtë histori është që numri i votave që janë të manipuluara brenda kandidatëve është nuk e di se sa.